Rama Zonja dhe Zotrin, mirë se takohemi bashk në edicion e lajmeve të orës 20. Gjatë këtyre minutave sa do të jemi së bashku, ndër të tjera do të ndisni. Një person mbeti vdekur sot pas ditën në rrethana që po konsiderohen aksidentale. Bëhet fjalë për një punëtor që ra 7 kate poshtë një ndërtese në zonën ku më herët planifikohej të ndërtohej një 44 katësh. 6 zyrtarëve të policisë në Gjakov që ishin suspenduar nga inspektoriati policor, sot u është ndërprerë kjo masë dhe do të kthehen në vendin e punës, në mesin e tyre është edhe komandanti Kris Gjokaj. Për shkak të fushatës, kryeministri në detyrë i Kosovës Ramush Haradinaj ka anuluar pjesëmarrjen në samitin e Vishegradit që kryesohet nga Çekia. Kryeministri i këtij vendi rikonfirmoi njohjen e Kosovës. Banka Europiane për Rindërtim dhe Zhvillim pritet që të investojë në Kosovë rreth 100 milion euro. Në ngjarjen e përbashkët mes Berzhit dhe BÇK-s u tha se ky do të jetë rekord për bankën dhe shenjë qartë që Kosova do të jetë vend i mirë për biznes. Klubi i basketbollit PEA do të kthehet në Superligë pas 2 vitesh jashtë garës. Vendimi u mor sot nga Federata e Basketbollit pasi klubi Dukagjinës i tejkaloi telashet financiare, shirri i cilave edhe ishte përjashtuar. Merë ofertën e ëndrave në Art Motion për vetëm 9.90 euro në muaj, apo 49.90 euro për 6 muaj. Art Motion, tjetër nivel. Po punonte për të nxjerrë bukën e gojës për vetë dhe familjen e tij, por në vendin ku po mundohej që të gjente pak fitim, e gjeti vdekjen. Një person humbi jetën në lagjen Lakrishte, një punëtor i ndërtim të rris, por për të marrë vesh më shumë rreth kësaj ngjarje tragjike që ndodhi në kryeqytet, ne do të lidhemi drejt për drejt me kolegën tonë Dafina Jegeni, e cila gjendet në vendin e ngjarjes dhe do të na sjellë më shumë detaje. Përshëndetje Dafina, të lutem na informo se çfarë saktësisht ngjau aty dhe si vdiq ky person. Përshëndetje kushtrim, atëherë siç po mund shikni, unë gjendem këtu në rrugën Robert Dolt në Prishtinë. Pas meje është objektin në të cilën rreth orës 5:45 minuta pas dite ka ndodhur një ngjarje tragjike. Një burr ose një punëtor ndërtimtari rreth të 50-tave këtu humbi jetën duke rënë nga kati i 7. Kështu na kanë thënë punëtorët të cilët kanë punuar me të. Në fakt ata nuk e ka parë momenti kur ka rënë ky punëtor të 50-tave që informatat i kemi që është nga Mitrovica, por se ishte koha që ata po bëheshin gati të shkojnë në shtëpi dhe në furgonin i cili do t'i niste për në shtëpi e panë që mungonte njëri nga kolegët e tyre. Kur u kthyen të gjithë të kontrollojnë e panë që ai nuk gjendej dhe kishte rënë 7 kate më poshtë. Tani siç po mund të shihni nga pamje e cilat po u sjell kamermani ynë Mirandi, mund shihni që mjekësia ligjore sapo ka marr trupin e viktimës. Këtu janë të gjitha njësitë policore, mjekësia ligjore, prokurori dhe të gjithë nga institucionet e nevojshme që duhet jenë në këtë ngjarje. Më herët kanë qenë edhe familjarët, djemt e personit i cili ka ndruar tragjikisht jetë këtu. Do me thënë ka 2 orë që ka ndodhur ngjarja dhe tek tani e ka marrë mjekësia ligjore trupin e tashmë viktimës. Po mund shikni këtu janë disa nga familjarët, por edhe kolegët e tashmë të ndjerit viktimës të moshës mbi 50 vjeqare. Po ulëm pak me pamje, kjo është ndërtesa 7 katë, që do më thënë mund të shihen vetëm 4 katë, por edhe 3 katë thellësi ka kjo ndërtesë. Disa nga punëtorët kanë thënë që nuk është hera e parë që ndodhe aksidentalisht diçka këtu, edhe më herët një punëtor ka mbetur i lënduar dhe tani, do më thënë është gjallë, mirë po ka qenë lënduar shumë në këtë pikrisht në këtë vend punishte. Atëherë po shikni si po shpërndahen tek tani punëtorët, brenda afër nuk kemi lejuar që të futemi për të parë në vendin e ngjarjes, nuk na është lejuar, mirë po edhe policia, Flora Ameti nga policia e Kosovës, nga rajoni i Prishtinës e ka konfirmuar vdekjen e 50 vjeçarit, themi kështu si kur po na thonë edhe kolegët e ti. Atëherë të gjitha këto kushtrim janë detajet që ne i kemi tani për tani nga ky vend i ngjarjes ku tragjikisht humbi jetën punëtori që po punonte këtu. Sigurisht se pas disa kohësh, pas raportit policisë dhe rezultateve të obduksionit do të kenë edhe informacione të tjera. Faleminderit Dafina për gjitha këto detaje që solle nga ky vend ku ky punëtor ka humbur jetën.
Gjatë ditës së mërkur janë arrestuar tri femra si dyshuarat të cilat pas një marveshje kanë sulmuar fizikisht viktimën e katërt, po ashtu të gjinisë femërore. Këtë ka konfirmuar policia e Kosovës, ku si pas tyre njëra prej të dyshuarve në stacionin policor në Prishtinë ka sulmuar fizikisht zyrtarën policore, duke mos ju bindur urdhrave të zyrtarës së policisë. E sipasoj e sulmit e dyshuar është dërguar në mbajtje, ndërsa dy të tjerat janë liruar në procedurë të rregullt, kurse vetë zyrtarja policore e sulmuar ka pranuar tretman mjekësor. E në Gjakov, komandanti i stacionit policor Krist Gjokaj, si dhe 5 qyrtar të tjerë, jenë rikthyer punës. Lajmin për këtë ka bërë të ditur avokati Tom Gashi. Ai përmes një njoftimi në Facebook ka thënë se heronjtë e policisë Gjakovës, në krye me komandantin e tyre, major Krist Gjokaj, kthehen në punë. Për këtë, sipas tij, ka vendosur drejtori i përgjithshëm Rashid Çala, i cili e ka ndërprerë masën e suspendimit të përkohshëm. Të njëjtit ishin suspenduar pas kërkesës së inspektoriatit policor me dyshimin se kanë përdorur forcë të tepruar kundër një të arrestuari për grabitje. Mysafiri nga Kosova nuk i shkoi, por përkundër kësaj kryeministri i Çekisë Andrej Babish i doli në krah kryeministrit Ramush Radinaj para presidentit të shtetit të tij Miloš Zeman. Në takimin e Vishegradit, u tha se nuk do të ketë revokim të njohjes së shtetësisë Kosovës. I shkurt ka qenë gëzimi atyre që menduan se Çekia po shkon drejt njohjes së shtetit të Kosovës. 24 orë pasi që presidenti Miloš Zeman nga Beogradi tha se institucionet kryesore çeke do e shqyrtojnë revokimin e shpallit së pavarësisë së kosovarve, foli kryeministri i Çekisë. Andrej Babish thot se s'ka vend për panik. Pan president vlasnima na Kosovë teni nazor. Deklarata e djeshme e presidentit Miloš Zeman është një opinion që ai e përsërit që nga viti 2013. Politika e jashtme e Çekisë bazohet mbi vendimet që i merr qeveria dhe ne kemi takime të rregullta për këtë. Po do të kemi një takim mbi temën e fjalë, por unë nuk shoh asnjë arsye që qeveria e Çekisë të revokojë pranimin e Kosovës. Këtë deklarat, kryeqeveritari Çekisë tha nga Praga. Ta e në të naty umbaj takimi shefave të qeverive të katëshës që njëtë si grupi Vishegradit bashkë me kryeministrat e 6 vendeve të Balkanit përëndimor. Pjesmari në këtë nxarje ku në shkrua dhe deklerata për bashkët e anulloj Ramush Radinaj. Gjërat janë sqaruar, kryeministri kosovar më ka shkruar letër ku ka thënë se për shkak të çështjeve të brendshme nuk mund të merr pjesë, por këtu ka qenë ngarkuar me punë i tyre i cili ka kryer detyrat e prezantimit siç duhet. Fjallën këtu Babish e ka për të ngarkuarin me punë ambasadën e Kosovës në Çeki, Arber Vlahion. Kjo nuk e merë dot titullën e ambasadorit, pasi që është presidenti Zeman, një anti-Kosovari njohur, që nuk ja pranon letrat kredenciale. Në ditën kur Kosova ishte top tem në Çeki, Vlahiu takoj ambasadorin Amerikës në Prag, Stephen King. King në Twitter shkruajti se shtetet e bashkuarat Amerikës përkrajnë një Kosovë të pavarur dhe sovrane që do t'jetë antare e plotë e komunitetin ndërkombëtar. E Haradinaj që mungoj në summit nuk i ndali aktivitetet e ti partijake brenda Kosovës, gjatë ditës që ndroj në Prizren, ku post takimit që kishte me qytetarë si dhe me strukturat të partis, a i gjeti pak kohë që në këtë qytet të blej edhe biftek. Ma dje shqicit, ila edhe bakshish. Vizite në Prizren e filloj në familjen e Naim Krasniqit. Këta pasaderimet në Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj t'i dhuruan diçka të veçantë. Me aderime do të ketë punë edhe në një tjetër lokacion, e rrugës deri aty nuk heziton t'i përshëndes në anglisht disa të huaj. Në një ambient buz lumbardhe të Prizrenit po e presin të sapo aderuarit. Kreu të aleancës në këtë qytet, për pak i ikun ka mendja emri një kandidateje për deputete. Falë, se të rrua emrin, këtë i falje.
Zrota dhe Sali. Pasi kërkoj falje, ky pati fjalë të mëdha edhe për shefin e partisë që drejtoi qeverinë për 18 muaj. Çdo muaj i punës tuaj është i barabartë me një vit të punës së qeverisë dhe paraproke. E Haradinaj që synon postin e kryeqeveritarit për të tretën herë premtoi mbështetje për sektorin privat. Te supermarketi, te situata e tyre. Prej të vëshesh që mos më marr më në kufi, prej asyre që mos e pagu pashi të madhin, prej rritjes së produkteve që lirohen të atin. Më pas sa i shpërndohu kartelet për 86 antarët e rinj që ju bashkuan partisë të ti. Shumica të cilëve thasa erdhen nga partneri deri tanishëm i koalicionit në qendër. Po ishin kryesisht aktivisht partive tjera. Duhem ma shumë kanon nga PDK-ja sot. E një isa pa dëruar ka një arsye pse u bashkua me liderin e AK-s. Një vetëmi njëri që ka kontribu për menol produktet më të rrezikshme që janë në botë Serbisë. Vizitën në qytetin historik, Haradina e vazhdoi duke shëtitur në përqendër. Në njërin nga bizneset këtu, bile edhe mori diçka. E çmimi për këtë sasi të mishit, po i duket i voleshëm. Andaj lënia e bakshishit nuk është problem. Eci në për Prizrenën vazhdoi edhe me tutje, ku mori mbështetje edhe nga jo shqiptar. E mundësin për të fotografuar me ish shefin e qeverisë e shkrytzuan edhe këta të rinë nga Shqipëria. Dërsa selia partisë është vendi fundit këtu që o vizituan nga Haradinaj, por që ishte imbyllur për media. Aktivitetet partijake nuk po i ndal as vetëvendosja. Zyrtar të këti subjekti politik sot gjendën tek lagja e muaxherëve në kryeqytet për të bashkëbiseduar me qytetarët e kësaj ane. Atje gjendet edhe kolegja Arpresha Uka, me cilën do të lidhemi drejt për drejt tani, do e kalojmë fakt linjen tek ajo që të na sjell më shumë detajet kësaj. Po, kushtrim, ashtu si që parlajmruat edhe jo, tashmë qytetarë dhe banorët të kësaj anës, lagjës muaxherëve dhe atët e Dodonës, tashmë janë larguar, janë shpërndar, ka akoma qytetarë dhe pak simpatizant në borën e shkollës Naim Frashëri, me që tubimi ka mbaruar, pasi që ka filluar edhe pak me vonesë për shkak të udhëtimit të tij që ka pasur lideri i partisë dhe kandidati për kryeministër nga lëvizja vetëvendosja Albin Kurti. Ai po ashtu, meqë edhe këtu bëm unis me vonesë, ai e përfundoi edhe pak më herët me arsyetimin për shkak të angazhimeve të tjera. Në këtu bëm e ka bërë thirrjen Albin Kurti dhe ka nisur pikrisht në lagjën apo në pikën nga e cila vjen, pra nga lagja e muhaxherëve, ku holli i shkollës Naim Frashëri u bë vend për ta qytetarë që mblodhën dhe që mbështesin apo simpatizojnë këtë parti. Përveç liderit Albin Kurti, pjesë e panelit ishin edhe kandidatët të tjerë, siç është edhe Arben Vitia, njëherë është kryetari i Qendrës së Vetëvendosjes në Prishtinë dhe kandidat për deputet, profesoresha Venera Lunji, ishte paralajmëruar që të vinte edhe kandidati për deputet Libun Aliu, dikur i drejtori në komunën e Prishtinës kur u theshte vetëvendosja me Prishtinën me kryeqytetin, por për shkak të angazhimeve të tjera ai nuk arriti të jetë. Mirpo, prapë këta kandidat e bërën efektin e tij me që qytetarët e Brodesnin dhe Duart Rukitin kryeministrin Albin Kurti edhe pse u vonua, po ashtu Albin Kurti bëri me dije lideri kësaj partie ju premtoi qytetarëve dhe u zotua që do punoi në tri shtyllat kryesore, siç është një shtet i së drejtës, një shtet social dhe një shtet i zhvillimit ekonomik, duke bërë një theks më të veçantë atë për zhvillimin e arsimit si hallka më e rëndësishme. Një herë është edhe doktor Arben Vitia dhe kandidati për deputet i kësaj partie bëri edhe disa shqetësime disa shqetësime për banorët e kësaj ane, sipas Vitis, shumë qytetar, ndërta intelektuali, mjek e mësues, kanë lënë vendin, sipas tij kjo po ndodh për shkak të pushtetit, me që këta njerëz nuk kanë arritur as të kenë vend pune e as kushte të mira pune. Ne po e përmbyllim me kaq, po e kalojmë linjën tek ju, ky tubim ka mbaruar, duhet të theksojmë që lëvizja vetëvendosje e ka nisur me tubimet mobilizuese në përlagjet e kryeqytetit dhe qytetet e tjera. Kushtrim? Faleminderit Arbresh për gjitha këto informacione që solle, ndërkaq që kandidatja e subjektit me cilin sarriti do t'u di vetëvendosja që t'hyn bashkë në zgjedhje, ajo mori pjesë sot në një debat në Reinvest. Aty Vjosa Osmani shpalosi disa nga pikat e programit të Lidhjes Demokratike të Kosovës.
Vetë është e martuar, ka herë ka fëmijë dhe banesë, por Vjosa Osmani pozotohet të bëjë çare çifteve të reja për të bërë me familje e me streh. Për ata që blejnë banesë për herë të parë, kandidatja për kryeministre nga Lidhja Demokratike e Kosovës po premton kredi nga shteti. Norma e interesit të paguat synojmë deri në 1% të ulet dhe pastaj të paguhet prapërsisht brenda 30 deri 35 vitesh. Sipas saj, qeveria që ajo mund ta udhëheqë ka paraqitur ndihmë edhe për foshnjë deri në 1 vjeçare. Secila familje që ka të ardhurat mujore nën 1000 euro merr 100 euro në muaj për shpenzimet e fëmijëve. E këto dhe premtime tjera që mbështeten në 5 shtylla të programit qeverisës të LDK-s, Osmani thotë se do t'i kryejë me më pak ministri se sa janë tash. Qeveria e ardhshme do t'i ketë 12 ministri dhe përveç kësaj do të kemi edhe një shkrirje të agjensioneve. Politikania e vetme që garon për kryeministre premtoi trajtim të barabartë mes gjinive. Këto u tha grave që erdhën të enjtën në Prishtinë nga të gjitha degët e partisë. Por dikush pati të lashe të dëgjoj këto premtime. Në këtë tubim erdhën pak burra, ndërsa kandidatet për deputete u vendosën në rend të parë. E këtu erdhi edhe politikania gjermane Doris Pack, e cila e quajti progres kandidimin e një gruaje për të parën e qeverisë. Kjo e jep një pikpamje krejt tjetër për Kosovën dhe gjithashtu do t'ju ndihmojnë në negociatat me fqinjtë. Kjo me të vërtet ju duhet juve. Prijesja e listës së LDK-s i dha definicion një termi mashkullor. Sot burni quhet të mendosh për shtetin tënd. Ndërsa me një emër të përgjithshëm aludon në një të përveçëm. Ekziston vetëm një person që e ka për një mend luftimin e krimit dhe korrupsionit në këtë vend dhe nuk është kandidati, por është kandidatja. Në fund të tubimit u kriju ato lovi për shkak të kërkesave të shumta për fotografi. Mirë po njëra gjetën një zgjidhje ndryshe nga kolegët. Fotografi të shumë të sigurisht u bënë edhe në tubimin e sotëm të koalicionit Nisma dhe AKR-ja, ku edhe është zyrtarizuar kandidatura e Fatmir Limajt për kryeministër pra nga ky tabor politik. Për të kuptuar më shumë se çfarë u tha aty, do e kalojmë linjen tek kolegja Rina Mujku që e ka përsjellur nga afër këtë tubim partiak. Po kushtrem, si që përmendët edhe jo, këtu pra në këtë qendër, këtu në qendrën e panajireve, në këtë salë, vetëm pak momente më parë, Nisma Socialdemokrate se bashku me dy subjekte tjera politike, me të cilat kanë krijuar koalicionin para zgjedhor për zgjedhjet jashtëzakonshme parlamentare, Aliancën Kosova Re dhe Partinë e Drejtësisë, kanë bajtur tubimin kryesor, ku edhe kanë bërë hap dhe të kandidaturën zyrtare të Fatmir Limaj për kryeministër të Kosovës. Por për të na treguar pak më shumë rreth këtij tubimi dhe aktiviteteve edhe fjalimeve kryesore që janë bajtur këtu e kemi edhe ish deputetën e kuvendit të Republikës së Kosovës zonjën Valdete Bajrami. Zonja Valdete, faleminderit fillimisht për kohën tuaj. A na tregoni shkurtimisht për shikuesit e televizionit se cilat kanë qenë pikat kryesore të këtij tubimi dhe pikat kryesore të plan programit të koalicionit tuaj për këto zgjedhje? Faleminderit juve për kohën, ashtu siç edhe gjithë qytetarët e kanë qenë sot dëshmitar, para pak minutave përfundoi konventa e koalicionit Nisma Socialdemokrate, AKR dhe PD, ku edhe e shpalosëm disa pika nga programi jonë, mirë po edhe çka është më rëndësi është prezentuar edhe kandidati për kryeministrin këtë rast, kryetari i partisë tonë, zoti Fatmir Limaj. Besoj në frymën të cilën edhe kemi nisë që nga 2014 edhe pikat të cilat në këtë rast i nominuar jo në zoti Limaj për kryeministër i përmendi janë pikrisht në programin të cilin edhe e kemi pas që nga fillimi. Që kanë të bëjnë me reformat në sistemin në reformat pensionale, në reformat e sistemit të drejtësisë, në reformat e zhvillimit ekonomik, po çka është me rëndësi edhe ku edhe kryetari Limaj në këtë rast e potencoj më tepër do të fokusohet edhe të zhvillimi ose të sektori i bujqësisë. Pam që si pikë kryesore është edhe diaspora. Na tregoni shkurtimisht se si do të investoni në diasporën me që është duket edhe si pikë e re plan programit të Nismës. Po deri tash nuk i është ofruar një mundësi që njerëz të cilët na mbajnë me vitet të tona, edhe neve këtu pse jetojmë, nuk kemi përfaqësuar në kuvendin e Republikës Kosovës dhe besojmë që
pikrisht, më mirë se ata veten që mund ta përfaqësojnë në kuvendin e Republikës Kosovës nuk mundemi ndoshta ne. Dhe ata e dinë se me çka ballafaqohen, me lloj-lloj dokumenti, me lloj-lloj padrejsi që i bën atje, që të cilat edhe shteti jon ka mundësi ti korrigjojë. Në këtë rast, hapësirën ashtu siç din, nisma të krijojë për figura të cilat nuk janë marrë më parë me politikë, edhe në këtë rast kemi edhe në listën tonë njerëz të cilët janë dëshmuar që në një formë apo tjetër në veprimtaritë e tyre kanë ndihmuar Kosovën edhe në kohë lufte, po edhe pas luftës, dhe besoj që do ta kenë rastin edhe të jenë zëri i adetarëve tonë që ose bashkëadetarëve tonë që jetojnë atje dhe të jenë në kuvendin e Republikës Kosovës. Faleminderit shumë Sonja Bajrami. Atëherë nisma socialdemokrate së bashku me partnerët e koalicionit Aliancën Kosova Re dhe Partinë e Drejtësisë edhe gjatë ditëve në vijim njoftuan se do të kenë aktivitete në mbar Kosovën, pra në komunat e Kosovës, për të shpallur edhe një herë pikat e plan programit për zgjedhjet e parakohshme. Kushtrem. Faleminderit Rina për gjitha këto informacione që solle. Ndërkaq që ish bashkëpunëtori në qeverisja në fundit i Fatmir Limajt dhe Bejgjet Pacollit, luftën ndaj korrupsionit dhe nepotizmit nuk po e heq nga goja. Kadri Veseli prezantoi sot para gazetarëve edhe planin se si mendon ti qaset kësaj betaje. Me sfidat reale të korrupsionit, nepotizmit. Luftën ndaj korrupsionit e përmendi në pothuajse çdo paraqitje mediale në parafushat. Por këtë tejnë, kreu i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, zbuloi edhe planin për zhdukjen e kësaj dukurie. Ai përbëhet nga 5 shtylla. Forcimi i masave ndëshkuese ndaj të korruptuarve. Pastrimi i institucioneve nga të korruptuarit. Parandalimi i korrupsionit duke eliminuar mundësitë për abuzime. Edukimi i qytetarëve me frymën e ligjit dhe zgjidhja e çështjes së mashtruesve në listat e veteranëve. E krahas shtyllave, ky plan sipas Veselit ndahet edhe në 7 pika kryesore, në mesin e të cilave janë pastrimi i gjyqësorit dhe policisë nga zyrtarët e korruptuar dhe krijimi i fondit për konfiskimin e pasurisë së dyshimt. Këto krahas një byroje antikorrupsion, e cila do të bëhet në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar. Do të jetë një strukturë e posaçme ligjzbatuese kundër korrupsionit. Në këtë proces të përfshira do të jenë edhe partitë jo pushtetare. Do të krijohet një komision i përhershëm parlamentar kundër korrupsionit. Ky komision do të drejtohet nga opozita për të garantuar maksimumin e paanshmërisë. Pas refuzimeve që mori nga krerët e partive tjera për ta nënshkruar paktin kundër korrupsionit, kreu i PDK-s të mërkurën përmes një videoje, u bëri thirrje qytetarëve ta bëjnë një gjë të tillë. Për këtë është krijuar edhe një website, ku deri tash paktin e kanë nënshkruar më shumë se 4000 veta. Garës në zgjedhjet e 6 tetorit do t'i hynë edhe komunitetet Ashkalin egjiptian, ndonë se kishin paralajmëruar bashkëpunim me vete, ata po garojnë me 4 parti. U patën zotuar që veprimin politik, takjen onik. Ne, egjiptian dhe Ashkalit, jemi një, jemi vllazën. Por bashkëpunimi synuar në shtaturin e vitit të kaluar nga përfaqësuesit politik të Ashkalive egjiptasve nuk po ndodh edhe për zgjedhjet e 6 tetorit. Kësisoj, ndaras kandidoj në 6 subjekte, nga 2 për secilin komunitet. Ka qenë bashkëpunim pas zgjedhjeve të kaluar, dhe thëtë koalicion pas zgjedhor, besojmë edhe në të ardhmen që komunitetit duhet bashkohen. PAE i ka në listë 38 kandidatë, ndërsa partia tjetër e Ashkalive Danush Ademit garon në 50 veta. Unë do të ashtu dorën e bashkëpunimit të komunitetin egjiptas. Nëse jemi në kuvend, na do të ofrojmë, do të jemi 4 deputet, do të mundohemi që të jemi 4 deputet dhe të jemi bashkë dhe të bëjmë një program të përbashkët. Bashkëpunimin thonë se synojnë edhe në Partinë Liberale Egjiptase, që garojnë në 28 kandidatë. Dhe jemi të gatshëm me bashkëpunu edhe me komunitetin Ashkali, nuk ka pas marrëveshje apo koalicion diçka, vetë se ka qenë bashkëpunimi jonë mes neve dhe Ashkalive duhet të ekzistoj. Vetë liberalve nga egjiptianët në garë janë edhe 24 pretendent nga iniciativa e re demokratike. Qevdet Nezira nga ky subjekt i ka thënë klanit me telefon se kanë pretendime për bashkëpunim pas zgjedhjeve. Por të gjithë këta pranuan se nuk kanë tentuar që të hyjnë në një listë të vetme në garë, derisa në fushat do të angazhojnë për mirëqenien, shkollimin e punësimin antarëve të komuniteteve të tyre.
Do të flasim tani për një investim të Bankës Europiane për ndërtim dhe zhvillim që do e bëjnë Kosovë, bëhet fjalë për 100 milion euro. Rreth 100 milion euro pritet të investohen në sektorin bankar në Kosovë. Këto mjete për Bankën Qendrore të Kosovës i zotoi i të njëjtën Banka Evropiane për rindërtim dhe zhvillim. Në mbledhjen e përbashkët të këtyre dy institucioneve financiare u debatua për faktoringun si një mjet alternativ për financimin e bankave. Presim të investojmë diku 100 milion euro, e katërta të cilave në sektorin privat. Ky do të ishte një vit rekordi për bankën dhe një shenjë qartë se me gjithë ndryshimet që po ndodhin këtu, Kosova prapse prap është një vend i mirë i të bërit biznes. Ai tregoi rrugën që do të ndjek Banka Evropiane që të ndihmojë këtë sektor. Ne ashtu po punojmë të përmirësojmë politikat, të krijojmë kushte për sektorin privat që të lulëzojë. Kemi përvoja me faturimin dhe kohëve të fundit, kemi bërë program zhvillimor për të arritur vetësimin se çka është faturimi si shërbim. Sokol Havolli nga BSHK-ja ka falëndëruar Berzhin dhe qeverinë e Luksemburgut që kanë mbështetur këtë rregullore. Kompletimi i kësaj rregullore ka qenë shumë i nevojshëm, në mënyrë që të rregullohet operimi i bankave, që korniza ligjore të jetë në vim me faktoringun. E kjo po mirëpritet edhe nga shoqata e bankave të Kosovës. Kjo do të jetë një mundësi me avantazhe të shumta për financimin e biznesit, sidomos ndërmarrjet e vogla dhe të mesme. Berzh ka filluar të investojë në Kosovë në vitin 1999. Për para protestuan sot edhe punëtorët e Kekut, ata po duan që të rriten pagat e jo të zbriten, siç pretendojnë se mund t'ju ndodhë me ligjin e ri të pagave që hyn në fuqi edhe 2 muaj. Të gjithë janë drejtuar për te termocentrali Kosova A. Këtu është caktuar vendi ku do të mblidhen punëtorët e korporatës energjetike të Kosovës për të protestuar. Në këtë formë po kërkohet largimi i tyre nga ligji i ri i pagave. Keku mos jetë në këtë ligjin e paga. Pagat aktualeve të punëtorëve të Kekut pësojnë zbritje në përqindje dhe varësisht atë nga pozita e punës, duke filluar nga 21% deri në 52%. Këta shtuan se kontributi i tyre është i madh dhe se nuk mund të krahasohen me punëtorët e sektoreve tjera në Kosovë. 6 mujorin e vitit 2019, Termocentrali Kosova A ka tej kaluar planin prodhimit mbi 13.8%. Kjo është për admirim. Për punëtorët e kësaj korporate është e papranueshme zbritja e pagave të tyre, pasi thonë se as me të tanishmet nuk ja dalin të mbijetojnë. Na në kurtesë në realitet ku punojmë, në çfarë kushtesh punojmë, edhe këtë pagë që e marrim është e vogël. Të na nuk do të mendohet se na veç prodhojna. Ligji për paga tashmë është miratuar në kuvend dhe do të hyjë në fuqi nga dhjetori. Mirë po punëtorët thanë se do të vazhdojnë me protesta derisa patën një mesazh për deputetët e ardhshëm. Të gjithë ata deputetë të ri që hin të marrin para sysh këtë kërkesë tonë, se për ndryshe do t'jesin derë. Për fund do të flasim për sport, saksisht për klubin e basketbolit Peja, që pas 2 vitesh rikthehet në Super League. Për 2 vite me radhë, palestra Karagaci ishte e zbrazët. Kjo pasi që ekipi basketbolit Peja nuk garoj në Super League në basketbolit Kosovar. E kështu nuk pritet të jetë në edicionin e ri pasi që tifozët Shqiponjat morën lajmin nga Federata e Basketbollit se ekipi tyre i zemrës do të rikthehet sërish në elitë. Madje për njërin nga themeluesit e këtij tifo grupi, Arber Berisha, ky vendim e ka gëzuar gjithë qytetin e Pejës. Si tifoz Shqiponjat, ashtu edhe mbar dashamirë të sportit në Pejë, qytetarët e Pejës janë të lidhur shumë ngushtë me klubin e basketbollit Peja, edhe normal që me shumë entuziazëm po fillojmë mu riorganizu edhe me anis aty ku kena mbet. E kryesia e cila pati të lashe me financa 2 vite më parë, po thunë se tash më kanë kryuar stabilitet. Madje kryetari Art Gashi është i kënaqur me ndërtimin e ekipit për një kohë të shkurtër. Shkuadën nuk e kemi pa hala, po tu unis prej emnave të trajnerit dhe ekipës, tu unis prej kualitetit ligës, mendoj që është një shkuadër e fort konkuruse. Ndryshe Gashi tha se është i gatshëm të bashkëpunoj, madje dhe ta liroj vendin e tij si kryetar, vetëm që klubi ta ngris nivelin e tij. Edhe gjithë të interesuarit që kanë një plan apo një ide apo kanë ndonjë kompani apo diçka tjetër që i mbështet financiarisht, janë të mirëseardhëm ose me marr klubin ose me ndihmu me vazhdu me klubin.
Klubi basketbolit Peja u përjashtua nga garat e FBK-s dy vite më parë për shkak të borxheve ndaj lojtarëve, Enostinorin e ri, skuadra Verdhe Zi, synon që të përmbush kërkesat për pjesëmarrje edhe në Balkan League. Para se të ndajemi, do japim një sy edhe një herë ngjarjeve kryesore. Një person mbeti i vdekur sot pasdite në rrethana që po konsiderohen aksidentale. Bëhet fjalë për një punëtor që ra 7 kate poshtë një ndërtese në zonën ku më herët planifikohej të ndërtohej një 44 katësh. 6 zyrtarëve të policisë në Gjakov që ishin suspenduar nga inspektoriati policor sot u është ndërprerë kjo mas dhe do të kthehen në vendin e punës. Në mesin e tyre është edhe komandanti Krist Gjokaj. Më shumë lajme dhe atë në kohë reale mund gjeni në shtëpinë më të madhe të informacionit online në vend klangosova.tv. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Natën e mirë.